emigrant në shtëpinë e tij. Prej 2 vitesh trashëgimtari mbretit endet sa në një banesë në tjetrën me qira. Në 4 vila njihet pronar, por të gjitha janë në inventar të shtetit. Jemi në oborrin mbretëror në Vilën 26, 13 kilometra larg kryeqytetit, ku familja Zogu bën një jetë të thjeshtë për një mbret, pa shumë obortar, por që meriton vëmendje nga shteti. Jeta brenda saj është aktive. 10 njerëz janë në shërbim të Lekës, stafi punës, kuzhina e roje. Por më besnikët e të pandryshuarit janë 500 e racës boxer. Çifti i parë i tyre është dhuruar nga mbretëresha, bashkëshortit saj Lekës, në vitin 1975 për dasmën në Spanjë. Shtëpia nuk i ngjan as pak asaj në Afrikën e Jugut për nga madhësia, por Leka këtu ndihet mirë, është në dheun mëm. Veni është shumë i bukur. Po shtëpia nuk është e përshtatshme. Është një shtëpi me qira, nuk mund bëjmë ato që dëshirojmë me bë, është e zëshme për zënjë e shtëpisë, mbretëresha, që bëje edhe këtë salon që e ka neqë pak, po hala plesh këtë i kemi në për valigje, se nuk dim se kur të lëvizim nga një veni në tjetër, dëshpresoshe se do të në vjerë rasti që të kemi një pasërin tonë që është në Tiranë. Unë nga natyra kom tjef me qënë jashta tjendës qytetit për arsinat personali. Gatimi është një pjesë më vete nga i qëfar pëlqeni, gjithmonë gatimet janë shqiptare, apo diçka e huazuar nga vëndet ku ju keni qënë shëtitës? Të dyja. Kemi gatime shqiptare, si që kemi edhe nga Ingjiterje, nga Franca, nga Spanja, loj. Edhe mbretrit kurohen. A i ka dal nga një operacion e tashmët do të kuroj dhe vendin. Trashëgimtari Leka lexon mjaft, e ka një bibliotek të pasur, ndjek gjithçka dhe është i informuar për situatën në vend. Kam një shqetësim shumë të madh, vetë kuptohet në situatën e... në situatën e popullatës që i përvunë në një mënyrë të jashtëzakonshme, edhe për bukë, edhe për fuqinë energjike. Këtu nuk ka hala një energjisim të asë të kuvendit parlamentit shqiptar. Ndërsa princi ka miqësi me të gjithë, me artist, e mëson gjithë shkambjat dhe unetatit. Përveç Shqipes, ati i duhet të përbalet edhe me një përgatitje për në shkollë të lartë. Shpesoj se do të vazhdoj në shkollë, unë së mund të them përkohësisht, po unë përgatisëm dhe shpesoj se përditësëm për lëzoj për e vazhdoj me leqësien e gjuhën Shqipe, të jem pak me avancuar, jem duke studuar poezi, dhe që si të ndryshme, librët. Shumica orendive që ndrojnë të mbyllure në sënduqe, pasi nuk dihet lëvizje e radhës, base e mbi emri Zogu, që ka flatra, i bënd të shtektojnë. Shqipëria s'është monarki, por ka një mbret, që e kërkoj koha dhe historia të jetë. Mbreti nuk është kurora, po poltron, por një njeri. E vendit fjala mbret dhe princi e fisnikrin dhe vjetërsin që ka nevoj këj vendë.